dua qunin tim, që asnjë gjë. Ma sjellin qunin tim që qyteti, policia gjithë ma sjellin, çfarë? Një fëmijë 3 vjeç është dukur në Durrës. Babai kishte ndëruar jetë një vit më parë në një aksident rrugor dhe denoncimi në polici është bërë nga mamaja e fëmijës. Fëmija më sosi kishte shkuar tek gjyshërit, prindit e tatit, por prej 4 ditësh nuk po gjendet. Kjo ka bërë që nëna e tij, Ile Gjuni, ta denoncojë në polici zhdukjen e të birit. Kjo e fundi fillimisht ka shoqëruar gjyshin e fëmijës Recep Gunin, 58 vjeç, i cili fillimisht ka pretenduar se fëmija ka shkuar tek të afërmit të tij në Kukës, por nuk gjendet as atje në adresën e dhënë. Mamaja thotë se ka 4 ditë që nuk di ku e ka fëmijën. Gjyshin nga ana tjetër nuk pranon të bashkëpunojë me policinë dhe vetëm ka heshtur. Ndërkohë në kërkim është shpallur dhe gjyshja e fëmijës 3 vjeç. Pas vdekjes së burrit, marrëdhëniet e saj me vjerin dhe vjerën nuk kanë qenë të mira. Gruaja ishte larguar nga shtëpia e burrit dhe jetonte me të atin e saj. Mes dy familjeve kishin nisur kontradikta pasi gjyshërit kërkonin që të rrisin ato fëmijën e vogël, ndërsa mamaja tregon se kishte pranuar që ata ta mbanin disa orë në fundjavë. Po ashtu e thosë se gjyshi, gjyshja dhe xhaxha i fëmijës mund të jenë strumbullar që kanë sajuar këtë situar për ta mbajtur fëmijën dhe ka frikë se mos e kanë larguar jashtë vendit. Për këtë, është dhënë sinjal të urojnë pikat kufitare.